Ke? O tu o ti ta ke. Po shtu te na televizor po kshira. Po ça me po bre. A ke ti tur. Jo, nuk është në rregull që kese, ke jon pun pa ke, ke ti dorën jan, edhe që është mos respektim i kontratës edhe vend të punës bakë. Jo, jo, mos u gota ke. Mos u gota çore. Hajia sot ke lugani. Ajo ku numërusha nuk e shohën punë e më dha. Ma që ba ke tha dilë, tha ti knej, se t'ka gro, tha se ko punë ma pak, e ta shkëtu punë që po ko pe këshyri televizorën që do. Ane, ane. Ja, ja, ndjeni jo hadzija për këtë punë. Ane, bakje, ane të edhem, të edhem bakje. Po se di bre, ha ke diçka sa që më konë mire. Ha, pëse bre? Pa ti mbe u që u abre që atë mas nëmbe, e dujna, dhe i bazor, pëmbe që atje pushtë. Ata është i mërë do Shvica, ka t'i zhume, do vuhe, do harqë. Ramazan t'a shpo po shkujnë. Do vële, o si t'sha për bazari, pa isha gjinën, se cili gojnë dhe te vita, kënë një shumë se poshë. Vëtë, vëtë, do këtë se në bazari t'a një konë në aksjani? Po, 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 në aksjani ishin konë. Pa t'i zhume atë që ashtu Shvica, ma hesop kishe me ble një kilë moshkëni, t'pullë, se me ble me hongër Shvica, që ashtu e që ishit mëz vetë, mëz vetë. Edhe? Pa e valojnë se di bre haki, do e esë për pazar të që shumë zheng, bre më dëke, shumë zheng, e huqa si e tërën, e irë dhe ka da në shpeta, shajtë se fladit në mrena, a për zhen, është plok e verë dhe më ndonë. Je hajtë të më dalë të pëmë që atjetë këshyri të rinër hijet, pëmë e këshu shë kështu kuhër, vërandë bre u kunësët, po zheng, te e për zheng, e hi mrena, e hek setrën, e hek vishën që duhe, hajta me bune i tushe, apet zhek, apet zhek, shka e këshyri, kam akar termometrin së dhja, e ke pon muri atje, mër e këshyri 39-40 temperatura, më zvet. Pra ke vek dishka, une jem shumë këmpuz me këtë farë historie tonë. Se re? Shtina to, nërësi dhe që eshin fëmija me mojë temperaturën. Jëtë. Ma ba ki, mës ki temperatur ba ki. Po, thu që është e moshme që kam temperatur gjithë kjo në gjithë atë. Po, është e zotin ba ki për. E ku për dhe ndi? Për di ba ki fërt minjë. Pse? Që për t'ka zhej. Tri herë më dollë shëjë e kësër. 8.20, 12.20, edhe në 2.47 aki kam. Që ti 47 me sekunda, co i batë? Po, është e zotin, tri herë më dollë, tri herë më nësë ma ka qitë. Tri herë. Qëpa minumë si së dhe i valohë e pak dhe të u konësat? Jo, pasha zotë në baket, tri herë jakëm së një kartelë në bongës, tri herë minësë më ka dojë. Pa, bankomatat? Bankomat minësë për. E zve forë zotë. Baket, në do bre.